Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Si të largoni kapslëkun, fryrje dhe gazrat brenda një minute si pas kësaj recete. Nëse jeni ullun karikën e zyrës ose kudo tjetër dhe stomaku fillon të bëjë zhurmë pa undaluar, kjo mund t'jetë një gjë e sikletshme. Nuk je sigurt se nëse çdo njeri i afër dëgjon zhurmat që krijojnë në zonën tuaja, por nuk ka se çfarë të bësh për t'eliminuar këto gjendje. Është një situatë shumë e sikletshme e cila mund të ndeshet edhe në publik, por duhet të tregoheni të kujdesshëm me atë që konsumoni. Fillimisht, ajo që është e sigurt është se fryrja e stomakut ose edhe zhurmat që krijojnë në zorë nuk janë shenjë urie. Është thjesht një aktivitet normal i tretjes. Gjithashtu, atë mund ta trajtoni në kushtet e duhura. Zhurma që vjen nga stomaku në të vërtetë është një sistem i shëndosh që funksionon në tretje. Konsumi i ushqimeve dhe lëngjeve që shtyhen në traktin e zorëve kalon përmes një procesi i cili është mënyra e përpunimit të tyre. Mënyra e ushqyerit është diçka që mund të shmanget me këtë problem, por ekspertët e mjekësisë thonë se ka edhe të tjera shkaqe që mund ta rëndojnë atë. Si fillim, mos hani vakte shumë të rënda. Kur hani shumë, sistemi i tretës lodhe dhe mund të funksionoj më nga dalë, duke i bërë gazrat edhe më të shpeshta. Harni nga dalë dhe duke u përtypur gjithmonë. Gazrat në stomak ndodhin edhe për shkak të ajrit që mblidhet gjatë procesit të shpejtit të ngrënjes. Sa më shpejt që të çoni ushqimin në stomak, aq më shumë ajri thithet nga jashtë dhe dërgohet brenda. Nëse hani nga dalë dhe duke u përtypur, atëherë gazrat eliminohen djeshë. Shmangni ushqimet që shkaktojnë gazra. Produktet ushqimore që shkaktojnë gazra duhet të eliminohen për shkak se shtojnë probleme me stomakun. Kështu nëse ke të tilla probleme, shmangni ushqimet si djathi, qumshti, dardha, brokoli, fasulet, ushqimet e shpejta dhe pijet me gaz. Ecni disa minuta çdo ditë. Ecja ose ushtrimet ndihmojnë shumë në tretje, ndaj dhe reduktohet ndjeshëm problemi fryrjeve të stomakut dhe gazrave të tepërta të tyre. Në këtë mënyrë do ta keni më të lehtë të ndihmoni shëndetin tuaj në largimin e këtyre problemeve të tretjes. Aktiviteti fizik gjithashtu është një rjedhoj e mire cila mund të ndihmoj edhe në shqetësimet tuaja që mund të keni për fryrjen. Fryrja e stomakut është diçka që ndodhe her pasere dhe faji për këtë mund tjetë kryesisht i ushqimeve, por jo vetë. Ushqimet të caktuara shkaktojnë gazra dhe akumulimet të lëngjeve gjë që bëjnë stomakun të ndihet i fryrë dhe më i madh. Në këtë video, si pas brejtësaj, du të mësoni zgjidhjet më të mira efikase kundër fryrjeve të stomaku dhe problemeve të kapslëkut. Fryrja zakonisht ndodh pas akumulimit të gazrave të tepër në stomak dhe në zorë. Kur fryrja ndodh pas ushqyerje zakonisht largohet vetë, por në përmjet teknikave të duhura jo mund të përshpetoni largimin e saj. Mënyra më e mirë për eliminimin e fryrjeve është përcaktimi shkaqeve që zakonisht janë, probleme me tretjen, ushqyerja dhe ndryshimet hormonale. Një mënyrë për të lehtësuar këtë problematik është ecja. Aktiviteti fizik vëzohet në lëvizje dhe rjedhimisht ndihmon në çlirimin e gazrave të akumuluar në stomak, por më tepër ecja funksionon edhe kundër konstipacionit. Konsumoni fibra në mënyrë graduale. Ngrënia graduale e ushqimeve të pasur me fibër ndihmon në parandalimin e konstipacionit dhe të fryrjes. Doza ditore rekomanduar e fibrës është 25 gram për gratë dhe 38 gram për burrat. Megjithatë, duhet të tregoheni të kujdesshëm me fibrën, pasi konsumi i tepërt i saj mund të shkaktojë edhe shumë gazra dhe fryrje. Pini më shumë ujë. Ekspertët rekomandojnë zvendësimin e pijeve të gazuara me ujë. Këto pije shkaktojnë shumë fryrje në stomak dhe për më tepër janë të pasur me sheqerna. Ushqeuni rregullisht. Njerëzit zakonisht ndjehen më të fryrë kur hanë një vakt të rënd. Kjo mund të shkaktojë edhe që njeriu të konsumojë disa vakte të vogla gjatë ditës, të cilat do ta mbajnë në sistemin tretës në lëvizje. Përtypja e shpejtë e ushqimeve lejon gëlltitjen e ajrit dhe akumulimin e tij në stomak. Pirja e lëngjeve me pipëzë gjithashtu lejon akumulimin e ajrit në stomak dhe rjedhimisht edhe fryrjen. Tregoni më shumë kujdes me kripën. Kripa e tepërt mund të shkaktoj një akumulim të madh të lëngjeve të trupit. Një gjë e tillë do të shkakton të enti edhe fryrje të stomakut, të këmbëve dhe të duarve. Bëni gjithmonë një vizitë tek mjeku.
Në disa raste, fryrja e stomakut mund të ndodhe dhe si pasojë e problemeve mjekësore. Këto përfshihen inflamacioni zorve, kolitit, cistetëve zorëve dhe tjera. Një vizitë tek mjeku mund t'ju ndihmojë të përshpejtoni problemet mjekësore në lehtësimin e tyre dhe të fokusoheni te ushqyerja e shëndetshme, në mënyrë që të keni një kujdes më të mirë për shëndetin tuaj tretës. Dhe jo vetëm kaq, probleme me tretjen mund të krijojnë edhe probleme në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Atëherë, në këto raste, konsulta me mjekun, ushqyerja e duhur janë çelësi për një ndjenjë më të mirë të shëndetshme të tretjes. Lloji gazit që ju bën të zbërtheni gjinset edhe pasi keni ngrënë ushqime të caktuara, si fasulet, perimet jeshile dhe brokoli ose lëkra, mund të jenë ushqimet edhe të yndyrshme të cilat ndikojnë në fryrjen e trupit. Ndërsa fryrja e ujit shkaktohet nga ndryshimet hormonale, gjatë ciklit tuaj menstrual, dehidratimi ose shumë ushqime të ngrëna dhe të kripura mund të shkaktojnë fryrje. Po pa marrë parasysh fajtorin e fryrjes, ka edhe lajme të mira që mund të ndaloni këtë fryrje duke konsumuar këto ushqime. Kosi. Kosi është i mbushur me probiotik bakterie të mira që popullojnë në traktin gastrointestinal dhe mbështesin një proces të shëndetshëm të tretjes dhe inflamacioneve të qeta. Probiotikët janë një pjesë e rëndësishme e shëndetit të zorëve veçanërisht kur keni ngulqime dhe gazra. Xhenxhefili është një tjetër produkt shumë i rëndësishëm për shëndetin tuaj. Një nga barnat më të vjetra bimore antiinflamatore është xhenxhefili, që bën mrekullinë për gryket gazrat. Xhenxhefili përmban enzima digjestive të cilat ndihmojnë në trupin të prishë proteinat. Ajo gjithashtu ka efekte relaksuese për zorët tuaja, duke lehtësuar inflamacionet e zorës të trash, jo që ndihmon që të hani edhe më shëndetshëm dhe të zvogëloni ndjesinë e gazrave në trupin tuaj. Kopra. Kopër është një diuretik natyral i cili ndihmon edhe në dëbimin e gazrave nga zorët. Komponentët antiinflamator të saj kanë veti të mirë antiinflamatore që relaksojnë muskujt e zorve dhe lejojnë gazin që të zhbllokohet nga trupi juaj. Bananet janë një tjetër produkt ushqimor i cili është shumë i shëndetshëm për shëndetin e stomakut. Kaliumi është një arsye kryesore përse ky ushqim ndihmon edhe në uljen e fryrjeve. Në pjesën e saj që shkakton fryrje, trupi juaj mban ujë dhe gjithashtu ngrënia e këtyre elementeve që gjenden dhe banania ndihmon në lehtësimin e fryrjeve dhe problemeve tuaja të kapslëkut. Limoni është një tjetër produkt ushqimor shumë i vlefshëm për trupin. Limoni dhe lëngu i tij është shumë i ngjashëm me acidet e lëngjeve tretëse për stomakun, kështu që mund të ndihmojë në zbutjen e fryrjeve dhe simptomave të tjera të dispepsisë. Pjepri është një ushqim shumë i shëndetshëm për tretjen tuaj. Pjepri gjithashtu përmbajtja e tij e ujit bën që të evakuohet edhe në mënyrë të mirë trupi juaj, duke zvogëluar kështu fryrjen. Ato janë diuretike natyrore, kështu që mund të ndihmojnë që të largoni fryrjet e tepërta të zorëve. Avokado. Nëse jeni në një dietë të ulët me karbohidrate, avokadot janë një burim i shkëlqyer i kaliumit dhe antioksidantëve që reduktojnë fryrjen. Gjithashtu, kungulli i konservuar është një tjetër produkt i cili ndihmon në këto raste. Një tjetër ushqim i cili është i pasur me kalium është kungulli, që gjithashtu shërben si një dozë fuqishme e fibrës për të ndihmuar ushqimet në lëvizje përmes traktit tuaj tretës që ndihmojnë në frymëmarrjen më të mirë kundër fryrjeve dhe gazrave. Kastraveci është një tjetër produkt ushqimor shumë i vlefshëm. Kastravecët përmbajnë shumë ujë dhe ju ndihmojnë të qëndroni të hidratuar. Kastravecët përmbajnë squfër dhe silikon të cilat veprojnë si diuretik të butë natyror për sistemin tuaj tretës. Kivi është gjithashtu shumë i rëndësishëm. Ky frut i fuqishëm përmban një tjetër enzime që ndihmon në shpejtësinë e tretjes. Kivit janë gjithashtu një burim i shkëlqyer i kaliumit dhe fijeve të ndryshme ushqimore, të gjitha janë të mira për shëndetin tuaj tretës. Prandaj mos nguroni që të bëni një konsult me mjekun dhe të zgjidhni ushqimet e duhura për një tretje më të shëndetshme të trupit tuaj. Vëmendje. Informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tuaj.